Unë besën time në kopësht, gjallë në botë, nuk e çoj. Jo! E ku më binje ju? Po kush e ka fëmijë të shëndosh mund ta. Oh. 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 Me lesh, pa lesh, si do që të jesh, Ramadani përsëri do të mbes. Pa Ramadan. Oh. Po na rri dhe serioz, e? Ka dalë, më ka dalë. Opa, opa, opa. Oh, e do të folur në Tiranë, që unë se flas mirë. O, me Ramadana, pa ku je mër burë se na ka pkut malli? O pifsh mall me tup sobe sa u fonsh. Mure vesh. E ne, qesh, qesh, mos na ash, esh. Çfarë? Mos na ash, esh. Çfarë tha? Qesh, qesh, mos na ash, lesh. Ha, pra, thuaj. E, të bje një gotuj se që ka, Ja, ka me rrafë se, lesh. e kom vetë. E ke vetë? Po mirë, më ç'më flet kështu gjithë tangëlli, gjithë nerva, se s'ta kuptoj këtë. E pse u dashka atë hol tyna? Ore, mos ka ngelur një bërthamë se s'ka mundësi. Po për dy mënyra, e para fare, jemi mik të vjetër Ramadan dhe e dyta e Magrullakaj. Sa për të parën që jena iq të vjetër, nuk e di që të kem ik unë tyna. E në sa për dytën që je on llakaj nuk më plas tha fare. Çfarë ishte kjo e dyta? Nuk më plas tha fare, po të them. Qere keme po ta mbin me muti, e? Ore se po më luan më, që Ramadan do dalësh në linjë Mos po ma përmen, atë po thomi se nuk jam, ai më po thomi. Ore se na çmend edhe me mua dhe publikun. Ape rrugën se nuk jam disponibel me bo marë sante. Ore ti e mirë, ose më trego mua dhe po s'ka ardhur për humor këtu, këtu është portokalli. Në të kundër pastaj je i pushuar nga puna Ramadan Kafsha, hajde, bushu. Neri. Hajde. Irdhu. E, e. Ti po na vjedhe në ilin tash? Ha? Po na vjedhe në ilin. Sa kuptoj? Stilin! Ah, stilin. Po jo, se ti kështu. Faleminderit i që e hoqe atë për pune që të filloj vetë se më ka men mu më ka çmen vallai. Nuk atë edhe mua më çmende, nuk je Ramadani ti. Pa qesh një, qesh si qesh ai. Qesh. Shu qesh e i qoft largu më ja, unë qesh si pullu, rrutu ku, rrutu ku, shpun komën me atë më ja. E po dëgjo, në mos qofsh Ramadani ti je Selvia. Po pse duhet me qenë via unë? Ha? Pse duhet me qenë via? Po, Selvia më ho! Po ti çosh i parë mustaqe, është njësoj si Ramadani. Mos mi përmen ato dy ramu, ato dy burra, po të thomi se më vje me imvje. Çfarë? Me dhimbje, ha! Jo, mo, jo. Se tiron si thoni gjo, kur robi robit i gja ka i diçka. Po thuaj pra se na plasë, O, o burr. plaçëm, e një ti se jom, kom qenë, au. Kush mo? Vllau! Ramadanit! I shejtonit, thuj! Po prito një minutë, ore, çfarë po ndodh në këtë botë, ore, e beson be, janë 4 muaj, po luaj mendsh. Më fal, më fal një minutë. Janë 4 vjet, vjet, jo muaj. Mirë, ore, 4 muaj që s'kemi portokalli që po vjen tani në skemë për herë të parë, tani po na çudit, me lesh, pa lesh, si ta thash, por do të kuptosh, ai ka 3 vjet në portokalli dhe nuk të ka zënë një herë në gojë ty. Ka pas ik. Ha? Ka pas fryk. Po pse? Nga reklama se i zejsha dhe në punës, pra ne. E çuditshme mund të jenë dy vëllezër, pothuajse njësoj. Të lutem, pa rrotullojnë çik. Për na? Po ta mama, si dy pika ujë, si dy polica. Po si deshe ti të njësim, si dy ca? A? Si dy cica? Po mirë, më burri zot, dy vëllezër, nga një bark nëne. Të mos flisni me gojë, ai s'është dhe budall, mor burr. Ai është allek, shejton, all, budall. Mu e vesh qym bark nonës e mur vesh që do të me abërtu plaka, një dal për barku që fësh si huta për qarku. E në sa dul për barku filloj, na mytën gjit, na mytën gjit. Arigjin. Ja bon gjit më ja. A, ja, ja mbytën, ja ban gjit, Që po. pyet me Po ku ka pas ja ban gjin atëherë, ç'a fut kot fare? Vje, eq, o no. Qa? Vje keq. Po. Ka pas gji se shkote diri ke metalgjiku, metalurgjiku Elbasanit, e në shate rusët, e në kinezët. Ka pas Oh. ja bon gji rus, e në nez. Po pas ja prishur biografinë, o burr, Që pse- pyet më ja, që 4 vjeç në rajon për politikë më ja. Po kur bërtiti i herë me i dasëm rëndësish më ja. Me i dasëm tirasis. E në Enver Hoxha ja bon gji është. Çfarë thua? Që pyet më ja, babës infakt, mamës diabeti, mo myni llapa mren. E në Po, qyra, të paska qyra hy shumë ell. Që pyet me 4 qile ujë. Nuk. E në masanita u bona ceron me e pishtu atë. Qa u bëre? Cer. Oficer po të thomi. Ah, Me e pishtu me e qitë për urgu më po mirë, ma burrë, po pse të fshet ty ai? Pse të ka fshehur? Nuk më ka ef mua i më jell. Ha? Ai më ka ek mu. Qa? Më ka vdek po të thomi. Si Më ka ka vdek gjendja ile. Ha? Gjendja civile. Po si? Ka shku atje ka thonë më ka vdek mu, se unë me morë mu pronat që ta bëj allatin vetë. Qa të bëj? Pallatin A vetë. pra se na ngatron këta. ta- E në unë në shtirë mua veshun këtë që ka bo ai Ili, Kush? Kapili. Ka. E ne kam shkuar kam bo që baba pas ka pas të dashur një grut ardhme. Ja bën gjije. Ja bën gjije, thot ai mërja, unë them të ardhme, unë i du të ardhmit mërja. A, je ndryshe Ai ti. rritu i shajt ato, unë i du, e ne në shti, atë e kom qitë, quni që është kapil. Unë jam vllai kapilit. A e kuptova. Atëherë ju jeni që të dy pila. Me qatë. Jeni që të dy kopila, po dëgjo mua Ramadan, këto filma dhe këto ordh, lëri me mua, na këto i kluaj një x2 se rimi s'vjen sot. Haj, lëri budalliqet, Ramadani je. E tani. Ono, mos tall pin me mu, Çfarë? mos tall trapin me mu, se qyre duhet me të bo ty me të bind që s'jam ai. Po nuk binte, më bëj një gjë. Një me se ta tregoj në shti, do e kishte vesh këtë i për çunat e zonit. Urna! Për çunat e zonit, partizanit! Ah, po Mure nuk e. vesh, prani, nuk olim, e në mos tallë pin me mu, mure vesh. Jo, A, shnet, ke të E në drejtë. prani desha me fillu punë, rroga, rrog, në orari, onorar, shnet.